Në Zvicër, Gania Idari e ka ardhur në vitet e nëndjeta. Ke studuar, ke punuar, ke tërhequr familjen pas taj pas një kohë, apo jo, në Zvicër, dhe ajo që desha me të pytë është kur filloj Gania me zyrën e arkitekturës dhe me punën si arkitekt në Zvicër? Në Zvicër, kam filluar, po të vaj se te vej një punë se pari gjohën ta mu se gjojnë në Gjermane. Mm -hmm. Sepse pa gjojnë në Gjermane, po thuaj se nuk mund nuk ke siklus të hetë se shpa këndë. Mm -hmm. Kështu që me punën arhitekturës kam, kam filluar në vitit pas luftës. Pas luftës? Me njerë pas luftës kam filluar. Pra ke hapur punëm tënde, apo ke punuar diku si fillim? Në në fillim, kam punuar në pjesë në kostrune metalike. Mirë po, mirë po, një falimderim të veçantë, të jabesh asho time. e cila më përkrauhi mm -hmm. ku barën krysore të qështë të finansare mura jo dërsto i kisha kratë të lirë kisha kratë të lirë që të falloj me studimet në Zvicër dhe hapjën e Byrosë të arkitekturës në Zvicër Puna ju e si arkitekt në Zvicër, pra unë kam ndërgjuar dhe kam hulumtuar që keni ndërtuar shumë dhe shumë objekte, që ndërkohë ne dojnë nëzirim të objekte edhe në ekran për ti parë Eh, disa, jo të gjitha, eh, për të parë. Um, Kje bashkëpunuar më shumë me Zvicëran, apo me Shqiptarë? Eh, Bashkëpunimi është me gjithë njëzit që të qëllit të Evropës. Dhe sa ka Shqiptarë, ka Zvicëran, ka Portugez, ka Spanjolë. Ashtë një kombinë, i ka më falë që arroa dhe venin anë Shqiprinë. Okej, okay. Shqipërisë. Ka shqipris, Ta, jara, Эндba, dhe Shqipërisë të që? Ja, rëzakërështë, konjë se dhe mos konjë e fërët ka të Shqipërisë janë integruar edhe kanë filluar me ndërtim jashtë akon shumë. Ë, sa është vështir, e vështirë me qenë arkitekt? A është shumë e vështirë apo jo? Dhe nejse, në Zvizë në fakt është shumë e vështirë dhe përgjësi e madhe, sepse e tha Ganivi, tha disa e për, është sfidë e madhe për ta nxjerrë një projekt në në, në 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 ekzekutim për të ndërtuar, sepse ke lloj-lloj kontrollesh. Por për ta realizuar një projekt, a është e vështirë Ganivi? Sa kohë ka marrë ky projekt këtu për shembull, ty që e kemi këtu përpara? Për të realizuar një projekt është jashtë zakonisht vështirë, se duhet të plotësoj dëshirat e të gjithëve. Okej, okay, çfarë do të thotë? Do çka do të thotë, ë po mbarësisht prej investi, prej investitorëve, të cilët dëshirojnë një projekt, dëshirojnë projekt modern, klasik, apo se do dë janë dëshirat e tyre. Dërsa për projektet të cilat unë i bëj, atë i bëjmë konsultohemi me familjen time dhe e bëjmë e një arkitekturë moderne. Nërsa është jashtë, jashtë, jashtë zakonisht fështirë, pra që ti plëcështë të gjitha dëshirat të njëzve. Dhe ti zbatështë dhe ligjët zvitrone. Pra, e pra, këtë duja është vështirë me i kombinu dhe më fanë. Sepse se ka kërkesa nga njerëzit të investitorët, por ka edhe pengesa ndoshta nga leja e komunës për të realizuar. Ajo është problemet të se shumica e njëzve të cilët të vinë, thënë, e, a me bëma një plan Ose për shke për Kosovë, okay. <laughs> po shkepe bën Kosovë sa vani grundre. Mir po, është shumë lehtë që ta zbatë, që ta bësh një një plan në Kosovë. A ndodh investitor të Zvicrës më shku me bë planin në Kosovë? Po më... po, ndodh ndodh, ndodh. Edhe këtu çana yeah. kanë ndodh. U a lejon komuna këtu planimetrinë e Kosovës? E thash edhe një herë, jo. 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 Planimet plani që ta, ta bësh vetë një plan është shumë lehtë. Mm -hmm. A zbatimin e normave të Zvicrës janë jashtëzakonisht të vështira. Mm -hmm. Kështu ka shumë vështirë. Shumë vështirë është që të bëhet. Un kam raste kur vin nga Shqipëria, kam raste vin që vin nga Italia, kam raste që vin e thon, "Jo, më ne kam bazën e kam." Po ne bazën, po po, se mund të zbatoj kët bazë, kusen që plotë normaz vetrave. Këtu është ai problemi, këtu është ai dallim shumë është i madh.